Dhjetra besimtar janë bërë pjesë e faljes e namazit të Fitr Bajramit në Durrës, që këtë vit u shoqërua edhe me rreshje shiu. Ceremonia e faljes së madhe ka nisur në orën 6:20 të këtij mëngjesi në xhaminë e madhe të qytetit. Këtë vit, rreshjet e shiut kanë kushtëzuar numrin e besimtarve, pasi tradicionalisht kjo falje është bërë në ambientet e jashtme të xhamisë dhe në sheshin qendror të qytetit. Pas faljes së madhe, besimtarët kanë shkëmbyer urime me njëri tjetrin, duke kulmuar festimet me drekën tradicionale, e cila ka bërë bashk familjarët e të afërm në këtë ditë të shenjtë të Bajramit të madh.